Ishte ky një rrëfim i realizuar thjesht, por që tregon shumë për vështërsitë që kanë pasur në front, një veteran i vërtet që la Anglin për luftën në Kosovë. E tani do të lëvizim pikërisht në Gjakova, atje ku është kolegu jon Kreshniku, që do na sjellë detaje më të holësishme rreth një premiere që do të jetë atje në teatr. Kreshnik, përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje Dren, jam këtu në teatrin Hadisheu këtu në Gjakov, ku nga ora 20 do të prezentohet shfaqja 6 në regjinë e Valon Pallaskës. Mirë po, këtu me mua është Edi Kastrati, njëri nga aktorët që do të luaj rolin kryesor. Përshëndetje Edi. Përshëndetje, mirë se erdhat. A jeni bogati për shfaqjen sonte? Po, mendoj që jemi të gatshëm t'i hapim dyert, do të thotë është shfaqja dytë për këtë vit, që teatri Hadisheu Gjakov hap dyert për publikun, që ta festojmë së bashku dhe ta përjetojmë së bashku një emocion cilin din ta jep vetëm teatri. A na tregon çfarë përmban kjo shfaqje edhe cilë zhanër i takon? Po, është një zhanër dram, ndoshta dram tragedi, nëse mund ta quaj, e autorit Arjan Krasniqi, regjinë e cilës e ka punuar Balon Pallaska. Është një, ka të bëjë me një të burgosun, një femën e cila e ka një bagazh shumë të keq kriminal pas vetes, dhe me priptin i cili vjen që t'ja lajë mëkatet në kohën e saj të fundit, ku veç akrepat e orës po bën lëvizjen e fundit në jetën e saj. E kjo është thelbi i dramës, edhe mandej trajtohen temat e cilat janë shumë aktuale dhe mendoj që e prekin edhe përditshmërinë tonë. Ju të ta ndani skenën me aktorën e madhe, Elida Shasivari. Ashtë i raport që luani në një shfaqje tillë? Po, ashtë i raport që luim bashkë. E kena pas një proces shumë të këndshëm, pa vujtje, na i thojmë aktorët, dhe të pa mundim. E kena, mendoj që e kemi realizu ata që kemi dashtë, edhe mendoj që sonte do të ta japim goditjen e fundit. Për sa kohë jeni gati për premierë? Po, zakonisht në këtë sistem të punës, përgatitja pamundshme, e pamundimshme, të merë kohë ndoshta pak më tepër, sepse i japim vetit komoditet të punës edhe i shoshisim gjërat ashtu deri në detajin e fundit, na ka zgjat komplet procedura një muaj e gjysë. Realisht data ka pas me qenë data 6, mirë për shkak të aktiviteteve që ka ndodhë në teatrin, tonë të cilat aktivitete i kemi veshë, i kemi miratu vitin e kalum, kemi shty për datën 14 për sonte. Ju jeni edhe drejtori i teatrit Hadisheu këtu në Gjakova, apo na tregon për programin artistik, keni fillu tash në shtator? Po, kjo shfaqje e hap sezonën e dytë të punës në teatr. Mas kësaj e kemi edhe një komedi të cilin do të punojmë, është një komedi italiane e Dario Fos, regjinë e cilës do ta bëj Hana Qena, është një regjizore nga Prishtina, një regjizore e re dhe shumë e talentume. Me njerë pas kësaj shfaqjes, e dim shumë mirë që është edhe komedia fest në teatrin e Gjakovës, një javë aktivitete, një javë shfaqje, publiku ka mundësi të relaksohet, qesh, edhe mandej këtë vit shpresojmë që ta promovojmë monografinë e teatrit, një shekull teatr, duke mbyllur dhe vitin kalendarik 2018. Atëra i dinë se ki diçka tjetër për fund, shtosh rreth shfaqjes? Për fund, une veç deshta mi u falendru juve që keni ardhur deri këtu, edhe une isha i gatshëm t'jem para jush live, edhe pse nuk kam pas dëshirë të dal me figurën e shfaqjes. Megjithatë, për juve ja vlen, sepse bashkëpunimi jon gjithmonë është i mirë, edhe kisha me i ftu të gjithë publikun të cilët janë tash para televizionëve të vinë ta shohin shfaqjen sonte. Edi, falënderit, suksese me shfaqjen. Atëherë, Dren, kaq nga kjo lidhje direkte këtu në teatrin Hadisheu në Gjakovë.